Për shëndetje zënës, tema që do të rajtojmë sot në lëndën e matematikës në klasën e një është vargjit lineare, lineare ose ndryshe progresioni aritmetik. Vargjit lineare mund të përftohen duke u përshkrua në dy mënyra, ose regullat kufiz pas kufize, ose regullat vënd kufiz. Pra, për vargun 5, 8, 11, 14, 17 dhe duke vazhduar me rat, Regull i kufiz pas kufize është nga kufiza e parë, do të shtojmë tre për të përftuar kufizën e dytë. Po ashtu nga kufiza e dytë, do të shtojmë tre për të përftuar kufizën e tretë. Dhe në këtë njëjtën një logik, do të gjejmë të gjitha kufizat pasarse. Pra regula kufiz pas kufize, do të thotë të gjejmë nga kufiza pasarse, nuk kufizën para me sa kemi shtuar ose sa është diferenca nga kufiza e dytë me kufizën e parë. Në këtë rast, të emi shto tre. Rasti i dytë do të regula vënd kufiz, pra do të gjejmë kufizën e netë që është me formulën 3N plus 2. Në që se zvëndsojmë në baras me 1 për kufizën e parë, 3 e er një 3 plus 2, 5. Në që se 2 në për kufizën e dytë, kemi 3 shumëzim 2, 6 plus 2, 8. Dhe kështu me radhë, pra vëndi se cilës kufiz, kufizë e parë, e dytë, e tretë dhe kështu me radhë, na përcakton se sa do të jetë vlera e nësë. Vargulli në jepet në këtë formë, y1, y2 dhe kështu me mëra duke arritur dhe tek y9, që është kufiza e përgjithshme e vargut. Qëfar është progresioni aritmetik? Progresioni aritmetik është vargulli në në të cilin dryshesaj se cilës kufize, duke kaluar nga kufiza pasarse në kufizën tjetë e barabart me një numër konstant që shënohet me dë. Pra si që shikoni, për vargu në dhenë, do të kemi y2 minus y1, do të e barabartë me y3 minus y2, e barabartë me y1 minus y1 minus 1 dhe e barabart me ndryshesën dhe. Pra, diferenca nga kufiza e dytë në kufizën e parë, duhet jetë e barabartë me diferencen e kufizës të tretë me kufizën e dytë, e barabartë me, me ndryshesën e kufizës të katërt me kufizën e tretë, dhe në këtë mënyrë themi që kemi të bëjmë me një progresion aritmetik. Për shëmbullë, për vargum 3, 7, 11, 10, 15, 10, Tham do të gjimë ndryshesën kufizë e dytë minus kufizë e parë del 4, kufizë e tretë minus kufizë e dytë del 4, kufize 4 minus kufize 3 del 4, dhe me që nëse në të gjitha rastet pashtu dhe në kufizat që do të apasojnë këtë varë, do të jetë e njëjtë, pra në këtë rast dhe jashtë 4, themi që kemi të bëjmë me një progresion aritmetik. Ushtrimi thot, gjeni 5 kufizat e para për vargjit e më poshtme, duke përdoru regullon kufiz pas kufiza. Kufiza e par është një zet, pra Y1 është i barabartë me 20, dhe regula është zbrit 7, pra D e barabartë me minus 7. Sepse ne thamë, ose nga kufiza e 2 do të zbresim të parën, ose kufizës të parë do të ishtëtojmë një numër për të përftuar kufizën e dytë. Dhe këj numër është ndryshesa D. Atere, kufiza e parë është 20 plus minus 7 deltë ose kufiza e dytë minus kufizën e parë, del minus 7. 13 plus minus 7 del 6, 6 plus minus 7 del minus 1, dhe minus 1 plus minus 7 del minus 8. Pra gjetëm 5 kufizat e para të varkut. Në rastin e dytë, kufiza e parë është 4 dhe thuet 7, 6 atër e 4 plus 6, 10, 10 plus 6, 16, 16 plus 6, 22, dhe 22 plus 6, 28. Këto janë 5 kufizat e para të vargut. Në rastin e tret, kufiza e para është minus 10, dhe regulli është shto 3. Pra minus 10 plus 3 minus 7, minus 7 plus 3 minus 4, minus 4 plus 3 minus 1, minus 1 plus 3 minus 2, dhe minus 2 plus 1, Dhe një. Ushtrimi tjetër, kufiza e në të një vargu është ypsilon në e barabart me 5 në minus 2. Kjo është kufiza e përgjithshme e vargut. Gjeni 5 kufizat e para të vargut. A të here, do të zvënsojmë të këvargu në në baras me një për të gjetur y një shim, pra sa që do të jetë në ja të këpsilon në, A ishtë do të jetë dhe në ja e zvëndësuar tek formula për kufizën e natë. Për në të barabartë me një, Y1 është 5 e er 1 minus 2, del 3. Për në të barabartë me 2, Y2 shi është 5 e er 2 minus 2, baras me 8. Dhe po ashtu do të vazhdojmë dirit tek kënë baras me 5, dhe Y5 do të jetë e barabartë me 23. Pra, 5 kufizat e para të vargut janë 3, 8, 13, 18 dhe 23. Kërkesa e dytë të gjini kufizën e 25 dhe të pëzjet të vargut. Ate ere, me që nëse thuet kufiza e 25, do të thot që është kufiza që ndodhet në vëndin e 25, që do të thot që naja është 25. Ate ere, y 25 është e bara barë 5 shumëzim 25 minus 2 barës me 123. Për analogjitë sajtë, kemi në të barabartë me 50 dhe y 50 pas kryrës të veprimeve dele barabartë me 228. Një ushtim tjetër, për progresionin aritmetik, thamë që në qëfë se kufizës të pari shtojmë një numër, do përftojmë kufizën e dytë. Në qëfë kufizët të dytë i shtojmë një numër, do të përftojmë kufizën e tretë por në vënd të kufizës fizës y 2 në qovë se zvëndsojnë barazimi që është i barabart y 2 shi, pra y psilon 1 plus dë, do të kemi y psilon 1 plus dë plus një dë dhe del y psilon 1 plus 2 dë. Kjo është e barabart me y 3 shi. Por analogjit e kësaj, y 4 do jitë y psilon 1 plus 3 dë, y 5 do jitë y psilon 1 plus 3 dë. Pra në trajtën e përgjithshme, kufiza pararse, plus diferenca që do t'i ishte e njajtë nga kufiza pasarse në kufizën pararse, do t'i apë të, të barabartë kufizën pasarse. Për shëmbull, y2 plus d do t'na dalë y3, y 20 plus d do t'na dalë y1 e njëshin. Formula për të gjetur kufizën e përgjithshme ose formulën për të gjetur gjdo kufizë të një vargu është y në ja e barabartë me y një plus në minus një erë Ku y në ja në tregon pozicionin ku në ndodhet kufiza në, y një është jështë kufiza e pare vargut, në ja përsëri është vëndi ku do të ndodhet kufiza dhe dhe është ndryshesa nga kufiza pasarse me kufizën para arse. Gjeni kufizën e natë të këvargjet e më poshtëme. I e petë vargu 5, 9, 13, 17, 21. Shohim që ndryshesa e kufizës të dytë me të parën është 4, 9 minus 5, 13 minus 9, 17 minus 13 dhe 21 minus 17. Pra, dheja e barabart me A të here, me qënë se dhe jashtë e barabartë me 4, ne thamë që të gjitha kufizat mund t'i gjenim për shumbull y 5 4 rd plus y 1. Y 4 3 rd plus y 1. A të here, për dhe të barabartë me 4, do të kemi 4 n Dhe gjenim kufizat 8, 4, 8, 12, 16 dhe 20. Duke marë dhe vargun që ne na jepet, shojmë që nga kuj varg që është 4 në, qëfar është bërë? ështuar 1 dhe 4 plus 1, 5, 8 plus 1, 9, 12 plus 1, 13. Pra shojim që vargu që ne në ashtë gjendet si shumë e këti vargu që ka formullën 4 në, sepse është dë e er në plus njëshin. Pra, y aja është e barabartë me 4n plus 1. Një rast tjetër, jepet vargu 10, 4, minus 2, minus 8, minus 4 më dhjetë. Dëja e barabartë me minus 6. Me qënëse dëja është e barabartë me minus 6, ne do të gjenë vargun dë shumëzim në, pra minus 6 shumëzim në, dhe duke zvëndsuar në, në me 1, 2, 3, 4, 5, përftojmë Minus 6, minus 12, minus 18, minus 24 dhe minus 30. Pashtu vendosim dhe vargun që ne kemi, 10, 4, minus 2, uh, minus 8 dhe minus 14, dhe shojim që që nga vargu i parë në vargun e dytë e përftojmë duke i mbledhur me i 16. Atër e ypsilon 9 do tjetë e barabartë minus 6, 9, që ishtë dë shumëzim në, plus 6 mbëdhitën që shtojmë nga vargu që përftuam, minus 6 ne me vargun që kishim. Një mënyrë ishte me anë të asaj formule që unë zohëra pas kryeri së disave primeve, që ishte formula y në e barabart y psilon një plus në minus një e -në. në ashtë dënë vargu, y psilon një shi është kufiza e pare vargut pra ashtë dita, të cilën do të asvëndsojmë në formule, plus në minus një, dhe në përsëri e përcaksojmë si ndryshesën e kufizës pasarse me kufizën para arse. 4 minus 10 është minus 6. Dhe zvëndsojmë, y pësilon ja, ku në ja është e pa një orë, sepse në na thuet kufizën e përgjithshme, nuk në e përcaktonë në të shfar vëndi ndodhet kufiza. Pra në qëfëse është kufiza e 10 ose kufiza e një mbë vjetë, në e që në qëfëse themi gjeni kufizën e 10, në ja është 10, dhe në këtë rast në ja është vjetë atëhere ypsilon për të gjetur kufizën e përgjithshme të varëkut është e barabart me y një plus në minus një shumëzim dë. Ypsilon nëja e barabart y një është 10 plus në në kemi të panjohur minus një shumëzim në vëndë dësë minus 6. Dhe duke kryerve primet, pra duke bërë zbërthimin e klapave, ypsilon nëja është e barabart me minus 6 në plus 6 të mbëdhjetë. Kjo është formula për kufizën e përgjithshme të varku. Shohim që nëse cilën nga mënyrat, kjo formul ka dal e njajt. Ju falenderoj për vëmandjen, kjo ishte tema që kësha përgatitur për sotë.